Inflacioni vjetor bazë pësoi rënje për të tetin muaj radhazi në tetor. Si pas llogaritjeve të Bankës së Shqipërisë, inflacioni bazë ra në 3.67%, nga 3.77% që kishte qenë një muaj më parë. Inflacioni bazë ndodhet në nivelin më të ulët që prej shkurtit të vitit 2022 dhe në nivele pak më të ulta se inflacioni total, që për muajin tetor zbriti në 3.8%. Megjithatë, rritja mujore e indeksit të inflacionit bazë vazhdon të jetë ndjeshme. Për tetorin, inflacioni mujor bazë u rrit me 0.2%, nga 0.34% që kishte qenë rritja e muajit të mëparshëm. Duke qenë se tek inflacioni bazë faktorët sezonal mund të vlerëson më pak të rëndësishëm krahasuar me inflacionin total. Vazhdimësia rritjes mujore këtij komponenti të inflacionit mund të jetë tregues se presionet inflacioniste në ekonomi ngelen të konsiderueshme. Inflacioni bazë është një tregues që llogaritet nga Banka e Shqipërisë mbi 69.2% të shportës së përgjithshme të indeksit të çmimeve të konsumit. Tregues mat ndryshimin e çmimeve të konsumit duke përjashtuar ato produkte që për nga natyra e tyre kanë luhatshmëri të lartë, kryesisht produktet ushqimore dhe ato energjetike. Çmimi i inflacionit bazë është të zhvesh rritjen e përgjithshme të çmimeve nga efektet e goditjeve të ofertës apo nga faktorë të tjerë me ndikim afatshkurtër. Komponentet e më ngushtë inflacioni bazë neto, për tremujorin e tretë të vitit rezultojnë në nivelin 3.5%, nga 3.9% që kishte qenë në tremujorin e mëparshëm.